Mirë mëngjes të dashur teleshikues, ja të kryqëzohemi sërish në emisionin Pozitiv. Data sot është 5 tetor, jemi sigurisht live këtu në studio me Visarin. Në këtë episod do trajtojmë sigurisht për ditet internacionale, ditëlindje, do diskutojmë sigurisht edhe për shumë kuriozitete lajme pozitive. Kemi për diskutuar edhe për falsifikimin fakt të reklamimit, që është diçka shumë specifike, një temë që do ta trajtojmë këtu në studio. Ju do trajtojmë edhe idenë e përmirësimit, por do të cekim pak si të vetëpërmirësohen studentët dhe çfarë mund të bëjnë ata për të vetëpërmirësuar dhe shumë tema të tjera, kështu që na ndiqni deri në fund të emisionit. Dafina, mirëmëngjes, mirëmëngjes edhe ju dashur shikues dhe që na dëgjoni në radio, edhe ju që përdorni media sociale, edhe ju që prisni të dëgjoni edhe se çfarë ka bërë një ekip moratorësh në shtëpinë e bardh. Ky ekip i moratorëve është nga Pakistani. Para se të shkojmë atje, unë jam kurioz se çfarë ke për të thënë ti te kjo rubrikë, te pjesa e parë. Sigurisht në këtë rubrikë ne kemi në fakt për ditëlindjet e të famshme në përbot që shënojnë se sot data 5 tetor, ditët internacionale, por edhe shakan e ditës, kuçi mos u humbis ne atë shakan e famshme. Jam kurioz të di në fakt kush ka ditëlindjen si sot Visar. Janë disa njerëz famshëm që kanë ditëlindjen, janë shumë, po disa prej ja vlen ti përmendim, një prej cilëve është edhe Steve Miller, rocker i famshëm i viteve 70-80. Me bandën e vetë, shumë çmime, shumë albume, shumë këngë, është edhe keyboardist, është edhe songwriter me tjera, përveç se është edhe këngëtar. Ky ka bërë disa këngë të tipit Pandango, Rock Love, ose tjetra, që mua më bëri përshtypjen titull, Take the Money and Run. Take the Money and Run, çfarë tekstit është, po jam shumë kurioz të di se për çfarë flet kënga, nuk e di, është grabiti, apo është një kështu marrëdhënie tjetër e cila nuk duhet praktikohet normalisht. Dikush tjetër që ka ditëlindjen është edhe Neil deGrasse Tyson, ky është shkencëtar, në fakt është astrofizikan dhe ka studiuar në Princeton University, përveç çmimeve të shumta që ka marrë dhe kontributit që ka dhënë, është edhe drejtori i Rose Center for Earth and Space, janë lidhur me NASA-n, punët e tij dhe normalisht angazhimi i tij është shumë i madh, është edhe një njeri që prej shumë dekadash kontribon në zhvillimin e shkencës amerikane, që shkon paralel edhe me zhvillimet e tjera të shkencës botërore, në mënyrë që ne edhe të vazhdojmë eksplorimet, por sigurisht pa dëmtuar planetin tokë. Ky është kaq i famshëm sa ka bërë edhe TV show, me që ne jemi edhe live në TV show, dhe ai që ka bërë ky titullohet Nova Science Now. Edhe titujt atje janë shumë catchy, në fakt janë shumë të shkurtër edhe shumë të aftë për të bluajtur nga publiku, janë aftë ato idet e atyre skenaristëve që shkruajnë këto titujt dhe si që kemi edhe ne, emisioni pozitiv, si nuk jam i bilur që nuk e keni dëgjuar në media tjera, sepse është titull shumë i shkurtër i cili është bërë posaçërisht për t'ju mbajtur në ekran ose në radio. Shkojmë prapë te ky i cili ka ditëlindjen sot, që ka marrë edhe shumë medalje, një për cilave është Public Service Medal, Neil, për kontributin e jashtëzakonshëm që ka në shkencën amerikane dhe në faktin që duke qenë që shumë njerëz nuk i marrin vesh, ne në fakt nuk i marrin vesh shumë mirë idejt e shkencëtarëve dhe formën si ata aplikohen, ky nëpërmjet një show televiziv që ka bërë, që ka zgjatur shumë vite, ka arritur që t'ia transmetoj publikut me gjumë të thjeshtë, që është shumë e kuptueshme dhe shumë e pranueshme në mënyrë që edhe publiku të ndihet më i dhënë pas shfaqjeve dhe të ketë më tepër informacion për shkencën. Dikush tjetër që ka ditëlindjen është edhe aktoreja shumë e famshme Kate Winslet. Ajo që ka luajtur Rose te Titanicu, film që e keni parë shumë, jashtë zakonshëm, po nuk ka luajtur vetëm në Titanicun. Në fakt, kjo ka bërë edhe filma të tjerë me DiCaprio, është aktore dramatike fantastike, ka luajtur edhe me Ralph Fiennes, ka luajtur edhe në filma të tjerë që i përkatësin realiteteve të luftës së dytë botërore. Theksi i saj anglez normalisht ndihmon që të ketë shtojë edhe dramaticitet të rolit duke patur parasysh regjisorët kryesisht kur kanë patur filma të suksesshëm me të nuk varen të regjisorët, varen edhe të publiku, varen edhe të box office dhe shumë faktor tjerë, po regjisorët e marrin këtë edhe për bukurinë kryesisht, edhe për aftësinë që kjo shfaqje i mua shumë të re, kur Titanicu ishte një blockbuster jashtëzakonshëm, por e marrin edhe për faktin që karakteri i saj, ndoshta edhe një të vërtetë, i përshtatet edhe filmeve me drama shumë të vëlla, siç janë dramat historike, ku mund përmendim këtu edhe luftën e parë botërore, por edhe filma përpara luftës, por edhe filma pas luftës. Ajo në fakt ka treguar që është aktore që i përshtatet edhe kohës shumë edhe i përshtatet edhe skenarëve të reja, duhet të thënë, por gjithmonë ka atë
aftësinë për të qenë aktorët që njerëzit kur e shohin kanë pritshmëri që zakonisht i dalin pozitive. Prandaj edhe e përshëndesim Kate Winslet që ka ditëlindjen. Edhe shkojmë tek fundi që ka ditëlindjen një ditë si kjo sot më i famshëm është Dave Brisson. Dave Brisson është një kitarist amerikan, 62 vjeç, u bë i famshëm 91-shin e mbrapa, duke qenë edhe si producent muzikor, por edhe si kitarist. Dhe grupi i tij ka emrin Counting Crows. Counting Crows do të thonë janë disa grupe amerikane shumë interesante sepse qënë emra dalohen që të tërheqin, të bëjnë për vete duke patur për arsye që emri sigurisht duhet lidhet edhe me aftësinë muzikore dhe emri grupi duhet lidhet edhe me përmbajtjen e këngëve dhe të albumëve në mënyrë që të justifikohet edhe gjetja që në këtë rast është originale. Ky ka marrë edhe shumë çmime dhe përtej faktit që është që 91-shin aktiv ka bërë edhe ka dhënë edhe kontributin e tij normalisht paguar për grupe tjera që janë paralel me Counting Crows dhe i urojmë Dave Brisson ditëlindjen sot. Përshëndesim edhe atë. Përshëndesim edhe të dy tjerët që folëm pak më përpara. Nuk janë vetëm të ditëlindje, kemi edhe ditë ndërkombëtare. Një prej ditëve ndërkombëtare që sot është edhe International Teachers Day, që i marrim ti përshëndesim mësuesit të çdo lloj shkolle, por i bëjmë edhe thirrje, meqë kanë edhe ditën, që të jenë më të vëmendshëm ndaj ndryshimit politikave arsimore, ndaj fëmijëve të vegjël, ndaj gjimnazistëve dhe ndaj studentëve, në mënyrë që edhe puna e tyre të shihet jo si diçka e kundërshtimi me brezin e nxënësve, si shihet zakonisht ose në kundërshtim me brezin e adoleshentëve ose më të rritur, por shihet si një formë bashkëpunimi e cila do të çojë përpara edhe satisfaksionin e tyre në punë, por sigurisht edhe përpjekjet e tyre nëse bëhen realisht me sinqeritet për të reformuar arsimin në Shqipëri, me që pavarësisht ne ditën e mësuesit fakt e kemi me 7 mars, por dita botërore kam përshtypjen që ata që kanë informacion e shohin si ditë ndryshe dhe mund ta festojnë në Shqipëri disa mësues këtë ditë, prandaj edhe përshëndetje shkon për ta, e sigurisht shpresojmë që jenë me të vërtet vëmendshëm ndaj ndryshimit politikave. Sigurisht ne përshëndesim jo vetëm për të ditë që të shënuar që kanë. Por letit kjo në fakt një shenjë që ata të vlerësojnë edhe më shumë të vitë, sepse bëjnë një punë të shkëlqyer dhe në këtë mënyrë të shpërblejnë sigurisht gjithë aftësitë e tyre tek nxënësit. Edhe të rritet paga. Se ne kemi folur në episodet e tjera edhe për rritjen e pagave, ajo duhet të rritet, pak sigurisht gjithmonë meriton mësuesi rritje rroge, sepse kushtet janë gjithmonë të gatshme për të përmirësuar, por edhe impenjimi shtohet, sepse kjo lidhet edhe me teknologjinë që përparon ditë a ditë, dhe dikur ishte shumë më thjesht të jepi mësim, pavarësisht kushtet ishin vështira, tashi kushtet faktikisht vazhdojnë të jenë vështira për disa, por teknologjia ka hyrë dhe kërkon përpjekje të tjera. Një ditë që festohet në Amerikë është the Do Something Nice Day. Është apel për njerëzit që të bëjnë gjëra të mira. Le të jetë kjo një shenjë që nga sot të vendosni të bëni diçka të mirë pozitive. Do është ta edhe duke ndihmuar një person në rrugë, ose duke bërë nderin një personi tjetër, pra bëni pozitiv edhe bëni diçka të mirë sot dhe në ditët në vazhdim, por niseni nga sot me që është edhe ditë internacionale. Bëni edhe diçka tjetër mirë, në që është ju pyet dikush cili është show juaj preferuar, thoni pozitiv, sepse kjo është arsye edhe pse rrini në ekran dhe na shikoni, ose pse rrini pran radios. Shkojmë të Get Funky Day. Get Funky Day është një ditë që festohet në Amerikë, lidhet edhe me rrymën muzikore, por lidhet edhe me sportivitetin e njerëzve, në mënyrë që të jenë sa më të shpenguar aty ku duhet dhe të festojnë sa më shumë. Interesante në fakt gjithë këto ditë internacionale, ne do të diskutojmë ditë të tjera në ditët në vazhdim, do kalojmë pak edhe tek eventet sigurisht që kemi dhe ju informojmë çdo ditë që ju t'i ndiqni në ditët në vazhdim, duke filluar sigurisht nga maratona e Tiranës, se kemi përmendur fakt kaq shumë sepse ne kemi shumë dëshirë fakt që ju të angazhoni në këtë event kaq special që organizon në Bashkia e Tiranës për të 7-in vit radhazi. Edhe ju mund të jeni më aktiv, por edhe ta shijoni si event, mund të filloni regjistrimin, është me datë 22 tetor në sheshin Skënderbe. Një tjetër event është edhe Automotive Fair Albania nga data 26 tetor deri me datë 29. Është një event shumë interesant që mbahet tek Pallati i Kongresave dhe mund të merrni pjesë sigurisht. Kemi edhe shumë filma interesant fakt për të parë në kinema të ndryshme që janë Visar. Ja, është filmi super sy në kinema Gimi, shfaqet sot pasdite aty ku po zhvillohet edhe një pjesë e javës kulturore gjermane, javë ndërkombëtare gjermane, siç dihet Tirana ka shumë javë ndërkombëtare dhe
Këta javë organizohen për çdo vit, kjo është e mirë dhe shpresojmë të rritet edhe numri i njerëzve, por përveç këtij filmi që shfaqet sot pasdite në kinemagimi, kemi edhe film tjetër që lidhet prapë me këtë javë dhe do të jetë në datën 7, pra pasnesër, do jetë filmi Gjenerata e Paftë për lidhje edhe këtu në kinemagimi. Është në qendër të qytetit. Shumë interesant të pak titulli i këtij filmi, shpresoj që ju të merrni pjesë si ku janë filmat shqiptar janë shumë interesante. Po. Por janë edhe filma tjerë gjerman që janë të përkthyer shqip dhe janë me titra shqip dhe njerëzit kanë kuriozitet për ditur në këtë rast edhe për kineman gjermane sepse nuk është shumë e famshme. Në fakt që java organizojnë edhe shumë evente të tjera në fakt. Po, organizojnë evente të tjera kulturore te Pallati i Kulturës, te Teatri i Baletit, te Operës së Baletit, te shumë hapësirat e Muzeut Kombëtar sigurisht. Pa. E ju mjafton që të updateoheni me këto evente dhe një pjesë që patjetër që ju keni interesante mjaftueshëm për të marrë pjesë dhe për të shijuar. Edhe ne prandaj jemi këtu që t'ju informojmë çdo ditë për këto lloj eventesh nga fusha të ndryshme që ju ta keni ditën tuaj sa më të zënë, por edhe fundjavën sigurisht do të merrni pjesë në shumë aktivitete dhe është më mirë në fakt kur kalohet koha e lirë nëpër aktivitete kaq të vlefshme sesa duke ndritur kohë. Mirë, një tjetër film është edhe gjithashtu Dear Wall Street, Dump Money, është një tjetër film interesant, por keni dhe Retribution që mund ta shikoni që mbahet sigurisht me 19 tetor. Keni dhe Alexander film që mbahet nga data 5 deri me datë 19 tetor, kështu që keni mundësitë që ta ndiqni, janë filma shumë interesant dhe mund t'i shikoni sigurisht. Dhe këtu ishim pasaj për këtë eventeve. Tani do kalim pak tek shaka e ditës. Presidenti Amerikan merr një hap një ankam dhe merr në praninë e tij tre ekipe për me lyë shpinë e bardhë. Një ekip ishte kinez, tjetri ishte europian, edhe tjetri ishte pakistanez. Edhe merr krerë dhe ekipe. I thot ti kinezit, sa lek dën ti thot për me lyë shpinë e bardhë? I thot kinezi du 3 milion dollar. Ok, thot. Pa ti, thot, ti europianin, sa da ndu 7, thot. Ok. Pa ti, thot, ti pakistanesi, ndu 10, thot. 10 milion? Menohet presidenti, menohet. Del jasht, futet edhe i herë, ullet në tavolin, edhe këta ishin të e prit të tre. Edhe i thot, këti kinezit, pse da në 3 milion, i thot ti, ma justifika, thot, shumën. I thot, po 1 milion, thot, du për punen. Po, për ekipin, pra. 1 milion, thot, du me blej bojnat, bukur. 1 milion të ti du për veti, që du për fitim mirë, i thët logik, okej, okay. Pa ti i thët i europianit, i thët kë unë të du 2 milion për punën, du 3 milion për bojnat, du 2 milion për veti. Ta ke shtajt, mirë, okej, ta ndihjojmë thët edhe këtë fundit pakistanesin, pa ti i thët, që dan 10 milion, që 10 milion janë shumë. Si fillim, thët 4 milion të ti du për me dilan ty. 3 milion tjera dhe di du për punën, edhe 4 milion tjera du me adhan kinesit. Interesant një kjo shakaja, shumë për të qeshur. Mirë, do kalojmë tek një hapësirë shkurtër publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e ditë me shumë kuriozitete dhe lajme pozitive. Qëndroni me ne.